Me qenë se ju dhëtë hazere, keni ju kontriboni në fakt që të pak të në bësirat e Bajramit ti pregadis një bashku, se a jeni marakli i këtyre u mësirat? Unë, falë zotit, nuk kam nevoj sepse ka kur që bënë aty dhe i bënë fort mirë, por me gjithate... Ja, s'kam dyshim, veç me kontribu. Por me gjithate, Hoxha nuk pritan, asë një fije nuk pritaj, për çka ka mundësi më ndihmue, edhe me bodhë me durët e mija krejt. Për mua është jo vetëm që është normale, po është tepër madje kënaqshme. Po mos ta kisha ngarkimin, angazhimin, ngarkesë dhe angazhimin që ka me punë tjera, të cilat ato të s'mi kry kërkosh mua. Unë s'te la libra që atë, shkrimet e mija, kush mi kry në ma, të jesin që atë. Po mos t'isha angazhu me punë të tjera, me kushin isha marë, edhe me knasi e kësha bo. A nervozohesh në Ramazan, kuptohet natyra njerëzve paka shumë, ndikosh për duhan, ndikosh për një omëjsin, për... Qysh ndikon Ramazan? Në Ramazani, nuk uzeme, në Ramazani dohet të jetë, në fakt, për flasë më parim. Ramazani... Si duhet, o? Vetëm, dhe ishta personalisht, si... Wallahi, edhe njëri jam, më nohëna i ngrati kanë, më nohëna balë se Ramazan në kë. Ramazan është njëri jem, po subhanallah, nuk jem një të përkryjër, asnjë, ne jena njerëz, ne jemi njerëz, pra ta njëri ju do t'jeti gjanda i njerëzve, sepse njëri ju kalën e për fazat të ndryshme, nga njëherë është që di punë e njëri ju, nga njëherë njëri ju nërvëzohet dhe ti ju, jë që tjetë nuk e din, po dhe kë nuk e din vetë pëse nërvëzu, apo, të gjithë ndodhë kjo. Por i mirë është ai meqme, është ai cilë arrin me mbajt betë një kontrol dhe mësme qitë.